Kombëtaria Shqiptare e futbollit do të ketë në dispozicion të saj duke nisur që nga dy ndeshjet kualifikuese të botrorit Brazil 2014 që do të luajnë në muajin shtator, edhe sulmuesin e talentuar Agon Mehmeti. Vetëm pak ditë pasi që ndërmbrojtësi i Helsingborgut Lloret Sadiku vendosi mund fund të thotë po ftesës së trajnerit Debiasi, kanë përfunduar të gjitha procedurat edhe për grumbullimin e sulmuesit 23-vjeçar Mehmeti me Shqipërinë për dy takime në transfer pas pak ditësh kundër Slovenisë dhe Islandës. Mehmeti, i cili është në pronësi të Palermos, por i dhënë borxh në kampionatin portugez tek Olhanenses, konfirmoi nëpërmjet një postimi në profilin e tij zyrtar në Facebook të lajm. Të dashur dashamirës të futbollit, me krenari ju njoftoj se unë jam bërë pjesë e kombëtares shqiptare, ka shkruar ish sulmuesi i Malmos, i cili ka zhvilluar në karrierën e tij 8 ndeshje edhe me kombëtaren shpresa të Suedisë duke realizuar 2 gola. Sulmuesi shtatlar që u pajis me pasaport shqiptare pa kohë më parë, është i disati futbollist që pasi ka luajtur me kombëtaret shpresa të një vendi tjetër, pranon ftesën e Federatës Shqiptare të Futbollit për të qenë pjesë e kombëtares kuqezi. Pak ditë më parë Mehmeti realizoi një gol me peshë në fitoren e skuadrës së tij Olhanense në Portugali kundër Paços de Ferreira, duke festuar madje me dy krahët e kryqëzuara që simbolizon Shqiponin, simboli flamurit shqiptar.